qendra e zhvillimit në Shkodër vazhdon të jetë në fokusin e Bashkisë së Shkodrës. Javën e kaluar përrua atelier e dytë për përimin e Baltës, ndërsa këtë herë është në shërbim të klientëve dhe fëmijëve të qendrës ditore, edhe një këndiri lojrash zhvillimor. Në qendrën e zhvillimit ka sot një infrastrukturë të re. Bëhet fjalë për një shërbim i cili ofrohet të gjithë atyre klientëve, por sidomos fëmijëve që kanë nevojë për një trajtim ndryshe për shkak të aftësisë ndryshe. Ky shërbim i ri që lidhet me ndërtimin e një këndi lojrash, por një këndi zhvillimor, sikurse Fredi fakt tha, realizohet nga bashkëpunimi që ne kemi Bashkia Shkodër ka me Shpresë për Botën. Në fakt është i disa ta ndërhyrje që ne bëjmë jo vetëm këtu, por edhe në qendrat e tjera të shërbimit ditor apo rezidencial, të cilat administrohen nga Bashkia e Shkodrës. Shumë e rëndësishme është që është veçantë, është ndryshe, i shërben pikrisht asaj çfarë është nevoja e atyre që janë fizioterapistë, të cilat kanë uhequr procesin profesional teknik të asaj çfarë është ndërtuar këtu, dhe sidomos është bërë mundur që të një hapësirë e cila në fakt po t'i referohemi asaj çfarë ka qenë më përpara, e mbushur me dhe me mbeturina inerte, nuk ka qenë aksesueshme nga askush, i kthehet institucionit duke shërbyer si një hapësirë rekreacionale, zhvillimore, e dashur, pse jo edhe mikpritëse për të gjithë ata që duan ta vizitojnë edhe të kalojnë edhe një paradite me fëmijët e tyre, sepse janë klientë të kësaj qendre. Ky këndë lojrash mund të shfrytëzohet nga klientët e fëmijët e qendrës së zhvillimit.